Jemi në studio me akuzatoren tonë, profesoreshë Taulanta Jupi, mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta. Në studion Bardhazi, akuza juaj është... Në fakt, ora, ora është shumë interesante, shumë interesante minuta, për të vijuar, për të vijuar me një reflektim që unë kam bërë gjatë këtyre ditëve se pa dyshim ajo që kemi ne në dorë të, të, të bëjmë mhm. është të reflektojmë mbi ato gjëra që na duket e drejtë që të ndërgjegjësojmë atë pjesë të shoqërisë që mund të dëgjojë në fakt. Shkon kjo akuzë? Akuza në fakt është më shumë se sa akuzë do të thosha është një reflektim që i drejtohet asaj pjese të shoqërisë që jo vetëm do të dëgjojë, po dhe mund të reflektojë mbi po, këtë mbi këtë gjë. Kush është ajo? Akuza në fakt është një formulim shumë i thjeshtë. Unë mendoj që më të rënda se varfëria, se korrupsioni, se dhuna institucionale në fakt në Shqipëri, më e rëndë se sa këto tre dukuri është hipokrizia politike. Dhe hipokrizia politike. Hipokrizia politike. Pra akuza juaj është kundra, drejtoju asaj kamere? Në fakt akuza ime është kundra hipokrizisë politike si një fenomen i cili nuk ka filluar sot, është një mhm. fenomen që në 35 vite le të themi që ka shtrirë metastazet e saj në shoqërinë shqiptare dhe e ka shndërruar shoqërinë shqiptare në një trupë amorfe pa pa mundësinë për të reaguar, një trupë amorfe që nuk ndjen as dhimbje, nuk ka mundësinë të reagojë ndaj një klase politike e cila sot e sundon me pushtetin e saj ekonomike dhe politik. Është ngjitëse kjo, profesoreshë? Kjo lloj hipokrizie? Shiko, nuk mendoj se është ngjitëse në kuptimin Apo mësohet përmendsh? Si një, është një dukuri që vjen gradualisht, unë e thashë në 35 vite. Mhm. Pra, le ta, le ta, le ta fillojmë si reflektim ashtu siç unë e kam bërë në fakt këto ditë. Unë besoj që Po hipokrizia politike hipokrizia bëhet nga njerëz që janë hipokrita apo bëhet nga të gjithë? E, jo, hipokri, unë nuk besoj që është kështu. Hipokrizia politike është një gjë që rritet dita ditës. Dhe jo pa qëllim e shtriva në 35 pra, vite. Nëse je në pra, politikë patjetër duhet të jesh hipokrit, patjetër duhet të... Ja, më lër ta shpjegoj, si e kam pasur unë idenë e këtij reflektimi. Hipokrizia politike në fakt është arsyeja pse çdo nismë, ide, mhm. apo projekt politik fillon mhm. me një shpresë të madhe, por përfundon me hiç gjë. Përmbyllet me dështim. Po. Hipokrizia politike është arsyeja pse interes, pse idetë e mëdha apo idealet e mëdha ndonjëherë përfundojnë shpesh në interesa. Mhm. Apo pse e gjithë, po themi, të gjitha premtimet për për ndershmëri që mund të japin politikanët përfundojnë në fund në mashtrime të mëdha. Mhm. Ajo që kemi sot në skenën politike në fakt është një realitet shumë i thjeshtë. Çdo politikan që arrin të futet në sistemin politik, në fakt i mëson shumë shpejt mekanizmat e mbijetesës. Thuaj atë që duhet pra, për të marrë pushtetin, por bëj atë që duhet për ta pra, mbajtur këtë pushtet. Kjo, në Shqipëri kanë ngelur më shumë politikanë se sa qytetarë jo, të nuk do të thosha këtë. Dhe ju po thoni që në Shqipëri kanë ngelur më shumë njerëz fallco? Jo, nuk po thosha këtë, po them një gjë tjetër, që kur futet një politikan në mhm. sistem në sistemin politik, mhm. shumë shpejt mësohet me atë mekanizëm se si duhet mbijetojë në këtë sistem. Thuaj atë që duhet për ta fituar pushtetin, por bëj diçka tjetër, pra bëj atë që duhet për ta mbajtur këtë pushtet. Kështu po. dhe, dhe ka dhe diçka tjetër, që po. të gjitha ai apo ajo që nuk i bindet këtij sistemi, mhm. që përpiqet të sjellë një model tjetër, që përpiqet të bëjë diçka ndryshe për t'i shërbyer zhvillimit politik e social në Shqipëri, mhm. flaket jashtë sistemit si një shembull që nuk duhet ndjekur. Kështu kemi krijuar gradualisht Shembull i integrueshëm. Kështu kemi krijuar gradualisht një kastë politikanësh, mhm. të cilët janë pa parime, mhm. janë pa ideale dhe që nuk i shërbejnë interesit publik, por në fakt e kanë kthyer politikën, e ka shndërruar misionin e politikës nga një mision për t'i shërbyer qytetarit, për t'i shërbyer shoqërisë në një profesion që i shërben pushtetit personal të një politikani të caktuar. Dhe për fat keq, hipokrizia mbështetet mbështetet shumë në një nga në një nga aftësitë e munguara të shoqërisë shqiptare, siç është ai integriteti personal. Mhm, mhm. Sot në politikë nuk vlerësohet më as profesionalizmi, s'vlerësohet as karakteri, nuk vlerësohet po as puna. Ja ta mbaroj të lutem. Kjo akuzë është shumë e përgjithshme. Është e përgjithshme. Unë e kuptoj që është e po. përgjithshme, por nëse ne do dimë po. ta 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 thellojmë këtë akuzë, ne do të kuptojmë po. që fajtorët, fajtorët, fajtorët janë, ja një sekond, fajtorët janë pak veta, por përgjegjës duhet ta themi që jemi të gjithë. Po. Prandaj duket si e përgjithshme si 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 akuzë, mhm. por në fakt është një akuzë që duhet t'ia drejtojmë gishtin çdo ditë vetes dhe atyre që mund të na dëgjojnë në këtë reflektim që gjithsecili prej nesh, unë di të bëj kështu. Është konkrete fare shitja e politikanëve nga një krah te tjetri, sot je deputet me një palë, nesër bëhesh me tjetrin. Kjo është. shembulli tipik i hipokrizisë. Shiko pak, që të bësh, që të bësh karrierë në, pa karrierë politike në Shqipëri, ka disa veti shumë interesante. Unë e thashë, më nuk vlerësohet më as integriteti, as karakteri, as, po themi, qëndrimet ose koherenca në qëndrime, as betejat politike. Gjërat që vlerësohen, besoj, që të gjithë e ndajmë këtë mendim, janë sa i bindur je ndaj atij që drejton dhe kur them ndaj atij që drejton, shtrihet në disa në disa po themi pozicione, ndaj kryetarit, ndaj kryeministrit, ndaj ministrit, pra sa i bindur je ndaj këtyre, sa bukur di të mashtrosh kur del tek ato videot me të cilat qan hallet e qytetarëve, edhe mundësisht sa fleksibël e ke shtyllën kurrizore. Madje nëse nuk do ta kesh shtyllën kurrizore, është një aftësi që vlerësohet shumë për të zhvilluar karrierën politike po, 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 edhe sa herë se ishte kjo ironia. Po ashtu është, më thuaj që nuk është kështu. Më thuaj që nuk është kështu. Kështu e kemi krijuar. Po themi këtë këtë kastë politikanësh. Po të urrejnë në këto momente? Po le të më urrejnë, unë nuk e kam jo, jo, problemin. Jo, politikanët nuk e urrejnë se politikanët e dinë. E urrejnë ata tjerët. Jo, ata thonë Jo, jo, urrejnë ata që s'janë shit akoma thonë, prishi punë kjo tani se tani doli. Dhe zbuloi filmin. Dhe përtej kësaj ka dhe diçka tjetër, se flasim për politikën, flasim për këtë hipokrizinë e politikës, por kjo hipokrizia e politikës nuk do të mbijetonte dot kaq gjatë në qoftë se nuk do të kishte, në qoftë se nuk do të kishte bashkëfajësinë e mediave. Pra, kemi ca grupe mediatike, ne duhet ta pranojmë dhe duhet ta themi që në vend të rolit të tyre si misionar për të informuar publikun, në fakt luajnë një rol krejt tjetër. Ata janë kthyer në makiazhe, në makina makiazhi të kurimit të imazheve të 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 politikanëve, qoftë qeverisë apo qoftë opozitës. Mhm. Dhe në këtë, po themi, duke u bashkuar edhe me pak një numër të caktuar bizneset që janë pranë politikës Taulanda, hipokrizia politike është një pjesëz e hipokrizisë shoqërore. Me thënë të vërtetën, ne na ka kapur gjithëve në gjithë shoqërinë kjo, është një sëmundje pak më e madhe. Patjetër, po kulmon, po kulmon me hipokrizinë politike sepse unë besoj që realiteti politik dhe social në Shqipëri është më i rëndë se sa ne se sa ne e, e kujtojmë. Se ne për hir të të vijimësisë së jetës së përditshme ne vazhdojmë jetojmë, por harrojmë që sot është një shoqëri e paaftë, kemi një shoqëri të paaftë për të reaguar dhe jo vetëm për të reaguar, po unë besoj që e kemi një shoqëri të paaftë edhe për ta imagjinuar dhe për ta ëndërruar ndryshimin. Dhe gjithë kjo pyetje dhe gjithë kjo akuzë që unë bëj, nuk ka të bëjë me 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 thelbin se kujt ia drejtoj unë këtë akuzë. A kemi mundësi ne të reflektojmë si shoqëri për ta ndryshuar këtë realitet? Në fakt, duket pak si fataliste kjo pyetje që unë bëj. Unë prej natyre jam natyrë optimiste, dua ta shikoj mhm. gjënë me zgjidhje në fund. Nuk kanë munguar... Kamerës, dhe thuaj edhe njëherë akuzën me forcën tënde, dhe jep edhe zgjidhje po pate, pra drejtohu te kamera aty, dhe thuaj edhe njëherë gjënë me fuqinë tënde. Unë mendoj se ka një plagë më të rëndë në shoqërinë shqiptare se korrupsioni, se varfëria apo se dhuna politike. Pa dyshim ajo është hipokrizia politike, është përgjegjësia që për 35 vite si një metastazë ka ngrënë segmente të rëndësishme të shoqërisë shqiptare. Sot shoqëria shqiptare për fat keq gjendet nën peshën e rëndë të mosbesimit ndaj klasës politike, të mosbesimit ndaj politikës, madje më duket kaq e rëndë sa duket sikur është e paaftë edhe për ta ëndërruar ndryshimin. Duket shumë e përgjithshme kjo që themi, duket një reflektim gati gati i kësaj ore të vonë, por unë besoj që shoqëria shqiptare do të fillojë ta prekë këtë ndryshim jo nga ndonjë ligj i caktuar, jo nga ndonjë reformë e caktuar, por pikërisht kur të fillojë të rindërtojë veten dhe ato hallka të këputura të moralit politik, të moralit qytetar, për të kuptuar se forca që vetë qytetarët kanë është shumë më e fortë se sa forca dhe pushteti që njerëzit e pushtetshëm kanë. Faleminderit. Duke të falenderuar në mënyrë të jashtëzakonshme, ne ia lëmë skenën Erion Kristos tani me monologun e tij brilant që do ta mbylli Bardhazin. Të falenderoj shumë për këtë energji që solle në studio, megjithëse ora ishte e vonë, njerëzit duhen zgjuar nga gjumi, sepse ky gjumë është gjumë vdekje, kurse gjumi tjetër është gjumë shërimi. Po unë do thosha një gjë për atë që ti the, për mua injoranca nuk rrezikon vetëm intelektin, por rrezikon dhe veten, kështu që duhet t'i mbrojmë njerëzit edhe kur janë injorantë nga vetja e tyre. Kështu që duhet bërë kjo. Studio për ty, dashur. Po. Para se të filloj me monologun, dua të kujtoj të gjithë njerëzve që klinika Kate është një klinikë shumë serioze, një klinikë shumë teknologjike, një klinikë me rezultate shumë të larta dhe mendoj që është një nga ofertat më të mira që duhet ta përqafoni. Së dyti, lajmi i bukur është lajmi i 30 vjetorit të Unionet Western Union, me aplikacionin UPay, tani mund të merrni 100 shërbime digjitale direkt në celularin tuaj, me kosto pothuajse të, të shpërfillshme mund të paguani një sërë gjërash, Mund të lidheni në të katër anët e botës, thjesht duhet të shkarkoni këtë aplikacion YouPay, ndaç në Google, ndaç në programin tjetër dhe nëse e bëni këtë gjë, do të merrni një bonus 3000 lekë të vjetra, gjë që është një përfitimin tuaj. Unionet Western Union, kudo dhe kurdo pranë jush. Kam dëshirë të mbaj një monolog për peshën e fjalës. Ju të gjithë e dini që fjala ka peshë. Problemi është sa kile peshon fjala. A ka shtuar në peshë, a ka humbur në peshë? Unë them se ka ndodhur të dyja në këto vite. Fjala ka shtuar në peshë, është bërë bullafiqe, është bërë e rëndë. Fjala është kthyer në fyerje. Kur shikon komunikimin e disa njerëzve, të duket sikur ata nuk ushqehen me ushqim, por sikur nxjerrin insekte nga goja. Pra fjala kthehet në turp. Por fjala edhe e ka humbur kuptimin, është bërë skilipece, fjalën e merr era. Kur e merr era fjalën? Kur ajo humbet kuptimin e saj. Kur politikanët premtojnë dhe nuk i mbajnë. Kur kemi me qindra strategji dhe ligje të cilat rrinë në sirtar dhe myken aty. Por a duhet të diskutojmë ne për fjalën në kohë kur kemi me mijëra probleme? Unë mendoj se po. Në rast se ne nuk biem dakord për kuptimin e fjalëve, do t'i quajmë dukuritë me emra të ndryshëm. Vjedhjen do ta quajmë mençuri. Mashtrimin do ta quajmë shkathtësi. Prandaj duhet që të biem dakord për kuptimin e tyre. Por si t'ia kthejmë peshën fjalës? Së pari, duke kujtuar të parët tanë. Të parët tanë e përdornin gjuhën në mënyrë të mrekullueshme. Kujtonin fjalën që është si mantra, Tungjatjeta. Jeta. Faleminderit. Fjalinë unë jam mirë kur është mirë Shqipëria. Së dyti, të mbrojmë gjuhën tonë të mrekullueshme shqipe, një nga pasuritë më të mëdha që kanë shqiptarët. Një pasuri dhe trashëgimi historike. Së treti, të shpëtojmë nga këto tekstet bajate të këngëve, që po shkatërrojnë dhe po tollovitin mendjet e të rinjve. Së katërti, duhet t'u kthejmë kuptimin fjalëve që e kanë humbë kuptimin, si fjala ligj, fjala shtet, fjala votë, fjala liri, fjala demokraci, t'ua kthejmë këtyre fjalëve kuptimin. Dhe në fund, të mbrojmë mendimin e lirë, se pa mendim fjala s'ka kuptim. Natën e mirë.